Sei porque pensa-se parte isso, seja de mono, no caso, gado e xmeri para não deixar de ser mais mal, se curta até as abençoe, mas para não fazer melhor, aqui é melhor em tempo, se as outras vezes ele não tinha, njeriu që s'paku për fillim do të zaventsoj zotin Thaçi, nëse mund paka shumë të përmbyllim këtë pjesë kështu. Unë nuk për preashtë e atë mundësi. Po, edhe nuk mund të them se do tjetë. Po, nuk për eashtu atë edhe e mundësi. Gjë nuk Po, atë preashtu. që mund të them se Partia Demokratike do të vazhdoj me angazhimit e veta, me fuqizimin e vetë, dhe me përfaqësimin sa më mirë, sa më drejtë dhe mbrojtjen e interesave të qytetarëve të Republikës së Kosovës.